Radio Një ju prezenton ciklin e temave Mosu Trishto. Lëmosha si e lë pache të serioze të sielje së ljumëturis dhe largimi të mërzis, është edhe të dhenurit lëmosh të tjerdhe. Madje kjo është faktor madhor që sielë ljumëturin. Jepni nga jo me çka ju furnizuam ne. Sadaka dhenësit e sadaka dhenësetë. E shembuli atyre që pasurin e vete japin nga bindje e tyre dhe duke synuar kënaqësine Allahut, i përngjan një kopshtin në një rafshnalt që i bie shi i maf, e a i e pëfrutat të dyfisht. Po edhe nëse nuk i bie shi i maf, i bie një rig që i mjafton. Allahu, shea të që vepronit. Duhet të bëhet e qartë se shpirt në gushtësia dhe kooperacia nuk usiel kooperazve lumëturin që kërkojnë, por për kundrazi, atë mund të gjenë vetëm në shpërndarjen e sadakas dhe mirësis ndaj të tjerve. Nëse i huazoni Allahut diçka të mirë, a i ju është shumë fishon atë dhe ju falë. Allahu është shumë mirë njohës, i butë. As dhënja e lëmoshës nuk të shton jetën e as mos dhënja e saj. Me gjitha të dhënësi për sëri fiton. Mos u hidhëro. E nëse të godet shejtani me ndë një vezves, ki kërko strehim të Allahu, sepse vërtet a i dëgjon e di. I dërguar i Zotit, Muhamedi, duke këshiluar njërin nga shokët e ti, fonte. Mosu u zëmëro, mos u zëmëro, mos zëmëro. Ndërsa kur njeri u hidhërua në pranin e ti, a i i tha. Kërko mbrojtje nga Allahu fuqi plot, të të ruaj nga shejtani malkuar. Allahu thot, vërtet, ata që janë të ruajtur, kur i preg në një iluzion nga djali, përkujtojnë Allahun dhe atëherë shohin të vërtetën. Nëse hidhërimi i si sjell depresion dhe trishtim, Muhamedi shërimin e tyre e sheh në disa pika. Ndërto janë të mësuarit e vetvetes me braktisjen e hidhërimit, të cilët i japin kur janë shlirë dhe kur janë në vështirësi dhe që e frenojnë mlefin, që u afalin të keqen njerëzve, e Allahu i do mirësi dhe ata që u shmangen më kateve të mëdha e të shumtuara dhe kur hidrohen ata falin. Abdesi Hidrimi është një të prushi dhe këta e shuan vetë mui. Pejgamberi thotë, abdesi është armë e besimtarit. Gjatë zemrimit, nëse njeriu është në këmbë të ullet e nëse është ullur të shtrihet të hesht e të mos flasë nëse është i hidhëruar. Të përkujtoj se njeriu i cili falë ka shpërblim të madhë të Allahu. Lutje në mëngjes Më poshtë do t'ju përkujtoj disa lutje të mëngjesit, me të cilat do të fitoni lumëturin dhe mbrojtje në Allahut nga shejtani dhe gjinët. Disa nga këto dua dhe lutje janë. Na erdi mbrëmja dhe gjithë shka ju në nështrua sundimi të Allahut. Falenderimi i takon vetëm Allahut. Nuk ka zot tjetër veç Allahut. A i është i vetëmi dhe pa partner. A ti i takon sundimi dhe falenderimi. A i ka mundësi për shdo sendë. Zoti im, të luz të mi apësh më të mirën e kësaj natët dhe më të mirën që vijon pas saj. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja e kësaj nate dhe asaj që vjen pas. Zoti im, më ruaj nga përtacia dhe nga dëmi i kryelartësisë. Zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga dënimi i zjarrit dhe vuajtjet e varrit. Zoti im, unë u dhe po të dëshmojë dëshmojnë edhe bardhësit e arshit tënd, me lekët e tu dhe gjithë kërjesat se ti je zoti dhe nuk ka tjetër për veçteje. Ti je i vetmi pa partner dhe dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguar i hytë. Kjo përseritet katër herë. Me emrin e Allahut, me të cilin nuk të gjenë as një ligë në tokë e as nga qeli, Allahu është dëgjuesi dhe i dituri pa kufi. Kjo thuhet tri herë. O Allah, kërkoj të më mërruesh të mos bie në shirk duke qeni vëddishëm për të dhe kërkoj falje nga ti para ta që nuk di. Tri herë me raf. Uzgjuam në natyrshmërin e islamit me fjallën e sinqertë me fenë e profetit ton, Muhammedit, me fenë e babaj ton, Ibrahimit, i cili që e musliman e jo politeist. Përseritet tri herë. I lartësuar dhe i falenderuar qoftë Allahu. Sa numri i krijesave të ti, sa madhështia e mirësisë të ti, sa pesha e arshit të ti, dhe sa të gjitha fjalët e ti tri her. Unë jam pëjtuar dhe jam i knachur që Allahu të jetë zoti im, Islami feja ime dhe Muhamedi profeti im. Tri her. Kërkoj mbrojtë me fjalë të plotat Allahut nga e keqja që a i ka kryuar. O zoti im, në nësundimin tëndë, Në erdhi mëngjesi dhe në, në sundimin tëndë vjen mbramja. në, në sundimin tëndë jetojmë dhe nën atë vdesim. te këti është këthimi. Nuk ka zot tjetër veç Allahut, të vetmit pa partner. I ti është sundimi dhe falenderimet vetëm ati i takojnë. A i ka mundësi për gjithë shka. Kurani, Libri Fisnik ndër stimuluesit e lumturisë në jetë është edhe leximi me përkushtim dhe devotshmëri i librit të Allahut, Kur'anit. Allahu këtë libër e ka cilësuar si dritë, udhëzues, shërues i zemrave dhe mëshirues. O njerëz, Juve ju erdi nga Zoti juaj këshilla, Kurani, dhe shërimi i asaj që gjendet në kraharorët tuaj, edhe udhëzim e mëshirë për besimtarët. A nuk e studiojnë me vëmendje kuranin, por jo, ato janë zemra që kanë drynat e vetë. A nuk thellohen ata mbi kuranin, si kur të ishte prej dikujt tjetër veç Allahut, do të gjenin në të shumë kundërthanje. Ky është libri begatëshëm, Ne ta shpallëm që ti studiojnë argumentat e ti dhe që të marin mësim për e ti ata që kanë mendë. Disa djetarë kanë thënë, Kurani është i begatshëm në ledzimin e ti, zbatimin e ti, në gjukimin me të, në studimin dhe u dheqen me të. Një njeri i mirë të regonë, më ka ploj depresioni dhe trishtimi, Në ato momente duar libri në duar librin e Allahut dhe fillova të ledzoja a jetet e ti. Pa pritmas, Allahu i madhërishëm ma shëndëroj këtë trishtim në gëzim dhe qëtsi. Êshtë e vërtet se ky kuran u dhëzon për atë rrugë që është mëse e vërtet, e besimtarët që bën veprat mira i përgëzon se pa dyshim do të kenë shpërblim të math. Po kështu me urdhrin ton, ne të shpallëm edhe ty shpirtin. Kurani. Mos u lodh për të patur fam, sepse ajo ka tatim stresin dhe depresionin. Ajo që prish qetësinë e zemrës së çdo njeriu është dukuria e reklamimit dhe famës ndër të tjerë. Atyre që nuk duan as mendje madhësie as ngatërresë në tokë. Allahu thot në Kur'an dhe dëshirojnë të jenë të lavdëruar për atë që nuk e punuan. Mosu bëni si ata që dolën prej shtëpive të tyre sa për krenari e për t'i parë bota. Një poet thot: Lavdërimi tek të tjerët është të tesh që terr atë që e vesh. E nëse mbulohesh me të, ti mbetesh lakuriq. Jeta e mirë Ndër qështjet madhore dhe aksiomatike që duen kuptuar nga temat e deritanishme, është se lumëturia në jetë nuk mund të vi pa besim në Allahun, Zotin e botrave. Si kur tërë faktorët që sielin lumëturi të plotësoheshin, pa iman, do t'i ishte e pa mundur qëtësia dhe lumëturia e kërkuar. Parandaj nëse dikush do të kërkoj këtë knajsi e lumëturi, letë filloj nga e parë. E ajo është imani. Para baza e bazës është të kesh Allahun Zot Muhammedin pejgamber dhe Islamin fe. Kush bën ve për të mirë, qoftë mashkull ose femër, e duke qenë besimtar, ne do t'i japim ati një jetë të mirë në këtë botë, e në botën tjetër do t'u japim shpërblimin më të mirë për veprat e tyre. Pra kemi dy kushte për të patur jetë të mirë, besimi në Allahun dhe veprat e mira. Nuk ka dyshim se ata që bën veprat të mira, atyre i gjithë më shirën do t'u kryoj në zemrat e tyre dashuri. A i që i beson Allahut, dhe kryen veprat mira e të dobishme, meriton dy përfitime. Jetë të mire knajqësi në këtë dhe botën tjetër. Shpërblim të math nga Allahu më shirë plotë, në kuran thuhet. Atyre u jepen lajme të mira në jetën e dynjasë, në qastin e vdekjes dhe në jetën tjetër për shpëtim në gjenetë. Sprovat janë në interesin tënd. Mos u brengos nga sprovat në jetë e as mos u shqetëso prej tyre. Në një hadith shërif, Muhamedi thotë, Allahu nëse do një popull e sprovonatë, e kush pajtojt me këtë do tjetë i kënachur, e kush i dhërojt do tjetë i poshtëruar. Allahu adhurohet duke ju në nështruar ati. Ndër elementet e imanit është të pajtohesh me atë që të është saktuar, qofte mirë apo e keqe. Ne do t'ju sprovojmë me ndo një frikë, me uri, me ndo një humbje nga pasuria e nga jeta, edhe nga frutet. Por ti përgëzoj durim të Ajo që është e caktuar për ne zvarët nga dëshirat tonë, sepse ne shpesher nuk dim që është e mirë edhe që është e dëmshme për vetën tonë. Në gjithë këtë, ne jemi të nënshtruar në përcaktimet e Zotit, të urtit. Gjdo një risë provohet në varsi të nivelit të imanit që ka. Njerëzit që së provohen më shumë janë pejgamberët, pastaj njerëzit e të devodshum. Ti Muhammed duro ashtu si kur se duruan të tërguarit të e vendosë. A ti që ja do Allahut mirën, e sprovona të me sprovat të ndryshme. Për këtë Allahu thot në Kuran. Ne do t'ju sprovojmë deri sa ti njohim luftëtarët dhe ata që ishin të qëndrueshëm nga mesi juaj, po edhe do t'i sprovojmë dhe pratuajat nga qeverisja në zdruk thëri. Ali i bënel me mun e labasi, i biri i kalifit, banonte në një palat të lartë. Në të kishte gjithë shka që të dëshironte. Një dit duke shikuar nga dritarja e palatit, pa një punëtor që punon tërë ditën dhe në mbarim të ditës, mërë abdes dhe falte të dyre katë namaz. Këta e bënd të gjdo ditë, kështu që Aliu një ditë I doli për para dhe e pyeti për gjendjen e ti. Puntori i tha, unë kam gruan dy motra dhe në nëndime që kujdesen për to. Tërë ditën punoj dhe a që në mbrëmje darkën të ha bashkë me familjen time. Ali u e pyeti, a të mungon dhe një? Fa, jo, jetoj i lumë të rëshum i knaqur. Falenderoj Allahun, zotin e botrave për të mirat që më dha. Në këtë rast, Ali u vendosi të lërë palatin e kalifit, ku jeton të me të gjithat mirat, dhe dolit jetoj jashtë vetëm e vetëm që të arin të lumëturin, që se gjeti në palat. Pas disa vjetësh, e gjetën të vdekur në një shtpi afer Horosanit, ku kishtë punuar si zdruktar, por gjithë një i lumtur me punën e tij kurse ata që e gjetën në rrugën e drejt, a i atyre u ashton edhe më u dhëzimin në rrugën e drejt dhe u ofron mundësi të jenë edhe më të matur. Kjo njarje na kujton të regimin e shokëve të shpelës, të cilët ishi në palatin mbretëror dhe aty gjetën vetëm ngushtësi e shqetsim, sepse në palatë sundon të mosbesimi. Kështu vendosën të dalin dhe tjetojnë në shpelë. Kurani i përshkruan në këtë mënyrë. Deri sa të jenë izoluar prej tyre dhe prej asaj që adhurojnë ata veç Allahut, atë erë strehouni në shpellë. E Zoti juaj ju dhuron nga mëshira e Tij e gjerë dhe ju lehtëson në çështjen tuaj atë që është në dobinë tuaj. Pra, vendi i ngushtë me dashuri dhe iman zgjerohet dhe bashkon shumë njerëz.